nuk janë bomba. Janë tupanat e liris. Kjo në të vërtet, është njëra nga ekspozitat që prej 14 vjetorit të pavarësisë të Kosovës, vazhdon të jetë hapur në muzeun e Mitrovicës, e që të drithëran, kur dëgjën krismat me videoinstalacionin dhe shef fotografi të ekspozuarat është kuru prej vlezërve lëzim dhe kushtrim Hute, edhe të rajtojnë edhe që këto nuk janë bomba. Pra është një një moment kur Mitrovica ka fillu me odjej, këto me thonë pas fillimit bombardimeve të natës qyteti fillon në digit, edhe sigurisht ju e kujtoni që se si djegje, se si shtëpis ka pas shumë krisma, në me thonë për pas krisma dhe tjera, edhe shtëpit tona kanë kan pas krisma të veta, edhe familjarët mundohen me nxerr gjyshen nga shtëpia me i thon hate se duhet me shku se po djegën në shtëpi edha thon i thonë gjysh apo i dëgjon krismat edha i thotë këtu nuk janë bomba këtu janë tuponat e liris edhe ky është një video instalacion i thjesht po me një simbolik të madhe që trajton domethën zhurmën e krismas në bashdyzim me taullët e liris që nga kanë si e ku ju jeni në muzet një trovicës, edhe dhe gjane një, një person duke ju spjegu shqip, që këtë nuk e kemi pasë këtë privilegjë ku ne ishim fmi. Që besoj që pas sakrificë nuk ishim marrë të kjo moment, edhe pjesa tjetër është fotoalbumi i një fmi që ishte 15 vjeç në korekt të vitit 1999, -19. ai është nga Mustaf Meulli, cilit ju dha një fotoaparat, një përdoremsh nga organizata World Child, edhe aje dokumentoj qytetin. Edhe është një një seri e fotografive etnografike, është fotografi, janë fotografi të renore, edhe janë të pame për një perspektive të një fmiu. Edhe besoj që aje është një, një, një gjetje e arzakonshme, dhe falimderojmë familën e ti që e ka dhuru albumin për muzeon tonë, edhe ajo për e bo një moment për shambu, për mu është shumë personale, personalisht se unë e kisha aforat mosh, edhe shien në disa momente se si, si komuniteti shqiptar në këtë qytet i ka pas për i pesido, me thonë shpitet jekuna, largimin e gjithatun e mbeturinave që në kanë betë për shpivet jekuna, edhe fillimin bjetesis, po që e ka një solimitet tjetër, se jemi, ishim gjithë shumë të ljumëtën, se ishim gjallë. Ky është një nga muzet më të pasura në Kosovë. është muzeu i dytë më i vjetë në Kosovë, pra është e në vitin i 1951, edhe është e nga zëtëri unë që e kemi aty në foto, që ka qenë drejtori par i parë i këti dhe themelu i këti institucioni që ka qenë uh, Suleman Murati, i cili është një ndërret në lokët e parë shqiptar që ka kryjë përfundimin e shkollimit i në Beograd. Aje themelu në këtë muze edhe Kjo muze, përmes mes pasionit ti, shëndrojot një muze, shumë interesant. Do me thonë, për që është muzeu i dytë maj pasë në Kosovë, është edhe një muze që e ka një laramoni koleksionesh të kulturës të trashimis, kulturore materiale, që vetë muzeu i Kosovës e ka më tepër, për shkak sa e përshinë gjithë Kosovën. Por na, nasi një muze lokal i qytetit, pra është një muzej të jetë interesant, tash po kremë i pakrës në kohë. në Në me thonë, fillet e para parat këti institucionit fillojnë në pran komunës të vjetër të asaj botët të, botë të Mitrovicës, pasaj kjo institucion për mbi 20 vite, 30-50 viteve pran në hamami në qytetit, aty pasurot, zhvillon sektore, zhvillon jetën dhe vepimtarin muzeale, dhe vitin 2009 shpërngullet në këtë objekt, që është objekti i armatës, ose shtëpia armatës Jugoslave, e cila nuk jetuot vetëm për i Pra, këtu bashkë jetojmë dikon rrëth pes institucione, organizata dhe aktartë të ndryshëm kulturorë të Mitrovicës. Atraktiviteti dhe renditja pëthuaj perfekte e materialive të luajqme të trashëgmis kulturore të bën ma të arrosh që kjo muze nuk është në objektin adekuat. Në holin hyrës të muzeut mund të shihni koleksionin e fosileve është një muze që e ka një, një, një ndryshu jo vetëm të ekspozitës, po edhe të shpirtit që e banë gjatë vitit. Në me thonë, ne punojmë me ekspozitat të përheshme dhe të përkashme që i këzojmë të. Dhe kemi një, një loj të konstante të botës muzeale në, në ekspozitat e përheshme, fillojmë me këtë ekspozit që po e shene, që është ekspozita e fosileve, që janë mbetje të shtazve para që është një karakteristik e rallë muzeologjinë kosovare, përshkak se muzeologjia kosovare nuk ka fosile ka që vjetra. Karakteristik është kështu, këtu e kam një koka a fërmeje, që është një e vizonit, edhe është fosili më i ri i këti koleksionit. Edhe kur flasim si muze... fosili më i ri, është fosili 200.000 vjeqarë kemi mbetjen e jetesës në formë të gurzuar, pra të eshtrave të tyre, të edhe kemi gjurëm të jetës të shtazve të ndryshme, po shambull, si gjurëm të ehecis të tyre, të ose si gjurëm të gjetheve të ndryshme e kështë në ratë. Pra, janë shumë interesante, edhe këtë ekspozite kemi kuru së fundme, me thonë për ekspozitave të përashme, është kuru në vitin 2018, edhe kanë gjallë jarë zakonishtë kuriositet si të mos të këpëmit. Pra, na iftojmë marë me panë, edhe spjeguem, ka pas rrasi që e kemi hape ekspozitin edhe natën, ku i kemi lona ata marrë me bateri, që me shiju kështu muzeon në një verzion tjetër. Edhe është një botë interesantë, është një botë e re. Që ka nga mungon, mundu me thonë është pak qasi digitalin këtë ekspozit, që me bo dhe ma atraktive për shkak se është shumë e veçantë vetë vetë si ekspozit. Karakteristik tjetë reksuar ekspozit është që këto nuk janë gjithë në këtë region, po janë sjelë, janë vanë dritorit së ekspozite prej Muzeut Belgradit Në filem në atë kohë, tu ke pasë parasyshë që gjithë kemi qenë Jugoslavi, edhe këtu e nësjelë dhe me këtë është temelu muzeu, edhe pasaj është pasuru vetëm me regjantë Mitrovicës. Diversiteti kulturor, jeta shoqërore e ekonomike e popullësisë së regionit të Mitrovicës, më së mire pasurohë të këtë sektor i etnologjisë së këti muzeu. E ndërsa hedhë sytë për të vëzhguar mënyrën se si është bërë renditja e materialeve në të, kupton së është konceptuar si e vetë ekspozite për hershme me titull. Kultura materiale me diversitet kulturor në shekullin 18 dhe 20 në regionin e Mitrovicës. Arsua pëse ka këtë titull është përshka kësë shka prezentuar. Do me thonë, ka diso qasjet spjegimit të kësa ekspozite, Fidhim ishtë trajto që gjinore, fillon modën e burave, me dy veshët burave të komunitetit shqiptar në fshat. Që asja dytë është edhe që e aspektit ose dalimit fshat qytet në aspekt të kulturës materiale. Pra, prezentuot edhe gjinia, prezentuot edhe regioni, prezentuot edhe mosha, po edhe etnia. Do me thonë, njën disa aspekte se si spjeguot kjo ekspozit. Vajzdojnë me veshje, fillim burave, pasaj dy veshjet nusëve shqiptare në fshatë të regon karakteristikat e veshës nusës, veshës dhëndrit, që fa në gjyra, pse ato në gjyra, do me thonë e kuqa, pse dominanë, se ka qenë në hynore, në gjyre lashësis, në gjyre gjakot, e fertilitetit e kështë më radhë. Pasa e vazhdojnë me veshën e një grusë më të pjekur shqiptare, ku a janë gjyra kuqa e kuqe e ndezur pak bije, janë gjyra më të mbyllura, ma elegante që të regon një stat, një mosh, kur gruja i ka disa fmi, gruja ka zë pozit të familja e burit e kështë më radhë. Pasa e me veshët nusës në qytetë, që është total veshje e ndryshme. është veshje alla turka, është shumë e ndryshme për nga struktura, për nga mërmajtja, për, për nga tekstili, nga veshja e tradicionale shqiptare në fshat. Qka ka veshje e alla turka? është që është veshje e qytetit, që është barë për nusive edhe shqiptare, edhe bështjake, edhe turke, edhe sërbe. Do me thonë, nuk e ditë diversitetin që është karakteristike e qytetit Mitrovicës, edhe që është qytetit Mitrovicës. Karakteristika tjetë të, të dalu se kësoj është se në veshët tradicionale që i kemi të popëve lokal, fustani dominon, po këtu janë, janë dimit që kanë trajtë e pantolonës. Pra, edhe materiali është pej më ndafshet në aspekt në kulturë lokale në fshat, janë gjitha në prodhem shtëpjak, pra, i kemi të lintat, të leshtat, të kështëmërat. Pra, të regohet se si kultura është zhvillu, ku të regohet se si kultura ka evolu, ku, uh, të regohet dhe spjegohet se si kultura, ka qenë një pasqyr edhe e shkollimit në një verëzjan. Përshka këse, për shambull, Oda ka shërbysi këthin ku burat i kanë eduku gjeneratat më të reja. Në formë verbale, është spjegu kanuni, janë spjegu vlerat, janë spjegu herajmë, janë spjegu i luftat, mirëmbajtja, mbrojtja. Martesat mësitni, lojrat, arktimi, e aranxu me më mësitni, dedit e klojrat, arktimi e kështu me radhë, do me thonë ka qeni një shkollë një institucion edukativ, po pytja shkonë se si, si janë eduku gratë në këtë periur, po gratë e ka pas pundorën. kjo ka qenë do me thonë ajo me çka janë marë, me çka janë tregu edhe so shumë i ka një apërranësi i këso edhe çka të regonë kjo, kjo veprimtari, çka të regonë kjo kyzej ka që i rranëseshëm, ajo është një pasqyrë, është një ditarë, ku spjeguon motivet, përmes motiveve spjeguot stadi, spjeguot historia, spjeguot me që është marë, aja regjana, aja pshata, aja familje, është mëra. Pra e në pasur shumë e madhe që spjeguon një epokë kulturore pshatëve qytetën i Tërëkisë. Endër antit e këti sektori, është se këto të gjitha janë të punuara nga gratë, të cilat pasionin e tyre e kanë përcill me fanatizëm nga brezi në brezë deri të këtë gjeneratat e reja. Vajzdojmë tutje me veshët tjera, këtu prezentuam veshët të bësh një oke. Prap me të rajt ala turka, po në gjyra është ndryshme, është në gjyre kajtër. Pase e kemi veshën aristokratën qytet, qytetë, që është me dalam, është veshë e kuqe, në bordo, ajo e përgjakta e mbyllt, me shumë dekor të arit, pra është veshë e familjeve aristokratën qytet, se ju gjithë kanë pasë për balunit e pra ju për Veshja ka të dhe stad. Ka qenë një pasqyrë shumë e madhe e gjitha saj se me qka është trajtu, me qka ka punu, me qka është prezentu një familje, një komunitetet më gjerë. Edhe së fund me kina dhe vesha në nusive sërbën fshat, si kurse vesha shqiptare, dhe ajo është e përbajt, e ka përmbajtja jaso është me fusani në gjatë, me këmishë në gjatë, dhe pasaj me pjesë të tjera. Si i është veshë shtëpjake, e punu me në kushtë shtëpjake, është veshë e nusës, sepse edhe si kur komunitetit e tjera dhe komuniteti sërb në qytet e ka vesh veshën ala turka, që ka qenë mod, ka qenë veshja e kohës, si që është sot veshja e fustanit bardh, që është globale. Këto materiale ofrojnë të dhëna për stadin mëshor, shoqëror, ekonomik dhe ato etnik. Gradualisht kemi në pasaj, e kemi edhe atë rritin e kalimit për i moshës të rejë, ose kalimit për i tjeme në bura, qa karakteristik, qa qfar stadi gëzën një gjallë 16 vjeqarë kër a i trajtojt burë, pra është bërtja e plisit, marja është e, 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 e këburës os ose armës tradicionale, edhe e ka një moment që është një moment shumë i ranëse i jetën e ti që a nuk duhet me fybesën. Pra gjitha këto janë rrite janë ti për të ranëseshme, janë shumë solimne, edhe diri të këdhoma e grave, që është një dhomë ku shihët që është dhomë e grave, që është djepi, është maqina e qepjes, është tefi, pra është një vëmë që ka shërbu si një këthin e gruas, por jo vetëm për aktivitetin e saj ditor, por edhe për rekreacionin e saj, për ato minimizliset që i thot populli ku janë mledhë gratë, kanë pi kafe edhe kanë pasat kangën e tyre dhe rritin e tynet të muzikës edhe të shushtimit, që ka qenë karakteristike për si një qytetë që ka pasë ndikim të kulturës orientale otomane, Edhe gjithë kjo pasaj të na e merë kështu një një ndryshem, kur trep që atë e si një kompani e madhe britanese para viteve dyzeta, edhe nga kultura ala turka fillon ndikimi i kulturës ala franga, që është pra prej kulturës të lindjes fillon me ardhë ndikimi i kulturës përëndimore, edhe Mitrovica fillon me pas një ndryshem drastik kulturor, duke e ditë se sa e madhe dhe sa e ranësishme ishte me primtaria e trepqës, jo vetëm nga aspekti ekonomik, por gjithë se se gjitha i zhvillim ekonomik, si e edhe zhvillim kulturor, bashkë dyzim kulturor, edhe e trajtoj Mitrovicën me një qytet, u zhvillu një qytet total në ndryshëm nga qytetet e tjera të Kosovës, me zhvillim shumë të malë të muzikës, rock and rollit, kine madhe, të modës, e kështu me radhë, që e bërë një qytet jetë shumë avantgard, për shambull, deri të të razimi Kosovar mas viteve të të vjeta, edhe në djetat kur veç pastaj ka largim nga punat edhe deri të klufta ku qëteti edhe goditët me ndonje. Edhe sektori i arkeologisë është shumë i pasur me materiale që datojnë që nga periuda e neolitit e deri tek kë periuda e mesjetës. Koleksioni maj pasur i daton periudhës nga koha neolitike, ose periudhë e re e kurit, që është 3.000-7.000 vjetë para e rëson, pra fërsisht tani kemi 9.000 vite më herët, që është kohë gja një periudë e lashtë, kohë gja një periudë e larkës nga kjo bota e prani ku jemi sot. Edhe kur e përfatsuim të në përvendet tjera, është kohë gja një lajmë interesant me thonë që kohë civilizim ka qëtë ashtë, sidomos me një tre u kaqë të vogën, sa që është Kosova, që është shumë e pasën me neolit. Që ka përnë sektori arkërgjistë të na? Oshtë uh, një periud, uh, një -nj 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 ekspozit që fillon nga figurinat të ndryshma antropomorfe, ose figurinat që e përfasojnë trupin e një vijut, pas të e kemi figurinat zomorfe, që janë figurinat që e përfasojnë trupin e shtazve, kemi hibrid, përzirjet njerëzve dhe të shtazve, që ka përfasojnë këto? Këto gjitha janë besime, që përpasojnë një periud shumë karakteristike, historike të një, njëriut, pra përpasojnë periudën kur njëriu fillon me omar me agrekultur, fillon me buzbutje në shtazve që me i shërby uh, për këtë pun, edhe është një karakteristikë tjetër që periuda neolitikit përpasojnë edhe dhe si një periud matriarkale, që nën kuptan që është periud ku ka sundu gruja. Objekte kulti, figurina antropomorfe, zomorfe, altarë, tavolina kulti, vegla pune, armë, stoli e shumë materialet të tjera të cilat janë dëshmi për mënyre në jetesës. Në ekspozitën e muzeot të Mitrovicës, specifikisht në koleksionën arkeologjisë mund të sheni altartë të ndryshëm që i kemi këndej, mund të sheni vegla të punës, mund të sheni en të ndryshme, diri të kura e cila është ena që e përfundon ciklin e jetës, Pse po thëmë en, pse e ka po Bon, dhe çka qka në nënkupton urna është që në atë periud ka pas për kremim. Janë kremu trupat që nënkupton që kur dikush ka ndru jetë, është jek trupi dhe hiri të rështë në në urna. Kjo është një ekspozit modeste saj sa i përket koleksionit që e ka Muzeum Trovicës. Muzeum Trovicës ka një koleksion shumë të pasën të arkeologjisë. Duhet me i theksu tri zonat kryesore arkeologjike të kësaj trebe, që është fafosi, që është termë më i njohërnë për aspekt se është përdorë të ashërish azi me nëme e matë Mitrovicës që lidhet me Tripqen, pra është fabrika e fafosit e fosfateve. Po ajo dikur ka qenë një zonë shumë e pasën arkeologike, pra para se të ndërtoj e mbi, ka qenë mbetje e një kulturë shumë të madhe parahistorike, pra kulturën e gurit, pasë e kemi Zhitkovcin si lokalitet dhe Valacin si lokalitet që e kam pasuru muzeu në Metrovicës, por ju vete. Pra shumë prej këtu nëre janë edhe në muzeu e Prishtinës, në muzeu në komtar të Kosovës, por këtu kanë shkuo edhe më tutje, pra kanë shkuo në muzeu e Shkupit, me sa kemi një uri në Novi Sad, dhe shumë për të tëre edhe në Beograd të marrura para luftës dhe asë njerë të këthyra në shtëpete të tëre. Të Muzeo Mitrovicës rreth arkeologjisë, do me thonë, nuk e prezentuam vetëm këtë periud kohore, kemi edhe periudën e metaleve, pas kemi edhe periudën e matria, por kryesisht dominon me periudën e auditike. E pa dyshim, ndërsa është e mundur të kesh një koleksion ka shtë pasur, jam të kuptuashme edhe sfidat për mirë mbajtje e mbikqyrje të pjesëve të ti. Kjo është pisa ma e fështirë se si të muzejmë botë, do me thonë mirëmbajtja, trajtimi, konzervimi, dirit e restorimi, do me thonë është shkjencën vete, edhe është një shkjencën e evoluajmë konstant, do me thonë bota evoluajnë me teknologji, bota evoluajnë ka qëshqit medisore, evoluajnë këthimi ka vetëvetja, do me thonë njëtën proces evoluajnë edhe kretë kjo puna e mbrojtjes, mirëmbajtjes që ka pas një historik të vetëm, do të thonë prej disa kemikaleve që dikur kanë qenë të humë sot ato nuk ekzistojnë, po për këtë proces. E tash plasoj në Kosovë ndikon në këtë mes, do të thonë kjo është duke pas parasysh që akoma s'kemë diç për muze. Kjo është sfida kryesore, por jo vetëm tek ne, po në gjithë muzeologjin kosovar, dhe tutje. Ë na kemi bën një punë, do të thonë jemi një ministri i ri dikon tre vetë rreth 10 vite edhe kemi pas tri kampet konzervimit që i kemi uh, kalu si staf, që kemi qenë pjesmars, edhe kemi mësu konzervimit bazik. Sa so është pështirë me e mbajtë një pasurit t'il, uh, është shumë shirë, po e kemi bu një bazik në bazik 37% të artefakteve të muzeut, që i që është shumë i rallë muzeu dhe gjinë kosovare, më këty të pyjtja e parë, edhe kjo është shfarë patë ju këtu është në gjendju shumë të mirë, po është punë e një konzervimi që ndoshta është edhe më e vjetër se unë datan më shumë se onë, edhe ka më shumë moshë se onë, po uh, specifikisht me qelqë nuk jemi marë akoma, është procesën në pritje dhe pse nuk jemi shumë artefakte ka vjetra që janë qeqit, që është karakteristikë është të kjo është e importume uh, nga periudë, më thonë është periudë romake, edhe është e importume me këtu informata që ne i kemi, a këtu që ka po ishen njën materiale kryesisht o argjide pjekur, o guri, për shkak se e prezentojnë periudën e gurit. Oh, bëndi Duke e vequar mikë pritjen e jash zakonshme të stafit të muzeut, shikues të dashur, ju mund të vizitoni muzeun edhe për mes platformës digitale. Mund të shihni detajet të se sektor të muzeut.